Po, është një pjesë që lidhet edhe me kushtet. Them drejtën ideja, sepse në dancing kontemporan gjithmonë ne na jepet mundësia me i kap temat aktuale me cilat na jetojmë. Edhe në lagjin ku unë jetoj, është një market cilën unë furnizohem, edhe një dit më thaj ajo shitësja se prej nesër do t'jen kesët, do t'jen me pare, do t'paguen kesët. Edhe na jemi mësu me kesëna për qytet, me mbeturina. Edhe u interesova ma shumë kur e ishtja me hin internet, me këshirë për kesët, dhe me thonë, jo vetëm Kosovë, për në gjithë globën, në gjithë botën, dhe me thonë, është tem aktuale cilët gjithë ka ki mbeturina. Edhe aty më lindi ideja, pse jo mësë me bo një, me kap një tem cilën na gjithë dit përjetojmë. Edhe kur bisedova më brëmë me Milotin, ju inspirua dhe Miloti që i bën disa postime me në përkryet qytet që kemi kesë gjitha ndej. Kështu që tema kryesore dhe me thonë është plastika në përbot, edhe në venin tonë, edhe ju mundu në basë profesionit tonë, në basë levizjeve, me shprejë, po me shprejë në diçka që pujetojmë gjitho ditë, po ndoshtë edhe pa vedije, nuk fokusohemi shumë. Po me të vërtet është diçka shumë aktuale, sepse i besoj që edhe kjo kam e marrë një ndërhyrje, sepse jemi kryeqytet edhe gjithandej ka mbeturina dhe kese.